Në fakt, hapësirat e kuvendit, ndonë se tash nuk pushihen, janë të mbushur më shumë me fëmijë që po vinë këtu për ta vizituar vendin e pavarësisë të Kosovës në shënimin e kësaj feste, në prag të shënimit të kësaj feste më saktësisht. Derisa ata që në fakt në orën 11 të dashur të jenë këtu për të filluar seancën plenare, pra deputetët e kuvendit të Kosovës shihen shumë pak, në fakt ata tash kanë filluar të vinë për të mbyrë sallën e kuvendit për të mbajtur seancën plenare që është planifikuar të nisë në orën 11. Seanca sot me kuvendit, në fakt duket që më shumë do t'i shkoj ose do t'i diskutohet më shumë për drejtsinë dhe për sigurinë po ashtu, pasi në pikat e rëndit të ditës është përgjedhja e një antari të ri të gjykatës kushtetuese, po ashtu do të zgjidhet edhe një antar i fakulteteve juridike, por që do t'i bashkohet Këshillit Prokurorial të Kosovës. E në kuvendin e Kosovës, nëse mblidhen mjaftueshëm deputet dhe nëse ka kurum, normalisht do të zgjidhet edhe një komision parlamentar për forcën e sigurinë e Kosovës. Këto janë pikat e rëndit të ditës, por po ashtu anash në këtë seancë nuk do të jetë as arsimi, pasi do zgjidhen tre antar për agjencinë e akreditimit që hyn pranë kuadrit të Ministrisë së Arsimit. Këto janë pikat më kryesore të rëndit të ditës, por që në fakt janë goxha shumë që pritën të diskutohen sot, të cilat normalisht janë mbledhur edhe nga seancat e tjera plenare, të cilat nuk janë zhvilluar tamam deri në fund, por se nëse kjo sot mja do të arrit të shkoj krejt sipas planit, ta kuptojmë pak më vonë kur edhe të ngjitemi atje te salla e kuvendit ku planifikohet të mbahet seanca sot. Dhe nëse seanca do të fillojë me kohë dhe nëse aty do të jenë krejt deputetët, e po ashtu nëse do të kalojnë këto pika të rendit të ditës, ne normalisht do të ju tregojmë juve në edicione e tjera të lajmeve të Klan Kosovës normalisht.